Përshëndetje shqipe, kjo është Akunti jam, që është ashtu që u konë labinë 32, ja këmë ndryshu emrin Akunti në 14, kam, o u mbyllë njerë për shkak dë farsani që i këmë thy në TikTok, si gjithë që i taj reglat, kështu që krejt më abone follow që të, jo kësha lutë më abone follow vesh për i nati, të aty në që kam bo report, apo që qarim ato farsani, kështu që shkujmë gang gang labi, follow. Farëm rekullia O zëtima Pa fjallë Ne je gati Qërmi syzat? Pa, pa sharti, sharti Pa sha familjen A besën që, që talë që ma dërguve Pa ta bo e, Kur dalë për i lovit Ku me prej i lovit Edhe ku me morë qëto Vesh me thonë danke shyn Boba ka i domaj Që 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 shumë bën gangster kejt, Si gang gang lovit Dhe ju shka sërbija në shkina Dhe se ndepër Nuk doroj ma shumë Për se cëllin qëtnik Hazër ka një plumë Shkijet i paloj i eksplodoj si dragoni Prom njerëz me kërën dao dhe isha mi o thonë se Me kohën kjenë gjarje në Kosovë Dresën e zotit e kia më këshën morë ftyrë Kajve, kjeve këshën morë ftyrë Së këshën posto asfaltore në rrugë Së këshën posto sa Se le moa jo kjevla Që për shambull ishë në abit për tërë Këshën shqire për shënë Fyrë kohën dhe durë Sinali, hej vla, ti e din që me neve nuk ka Kusht do që të zhegëzën, let vazhdojnë, let vlënë Se kusht do që në kojnë atë e vesh rakë në tafshënë Hej njerës, po du mjë ka lëzut i qka shumë interesant Po merë po është një mesaj në Instagram Më ka bo shumë disponation Ma bo një ta, o Allah ta shëqyr Tha që ta kam blaku akuntin e vjetër Se njerë ta më shkrishë e sahare E qilësha TikTokin ta më dilëshe i pare Edhe tha unë vike mas i nati Tha unë e komentojsh ata negativ Tha ty që këshin të bëjshin në lojka Tha 4-5.000 lojka Njerëz nuk e dive që stop u rejtjes Mas e këshur me u rejt dikon kur i hebë zoti Gjizet a fot vin ty taman A në vin taman, a fot vin taman Qfar kumri i pate, aman se aman Dula, që jash me kish Kalla Allah